normalisht për bizneset këtu nuk është një lajm dhe aq i mirë, sepse sidomos dhe fakti që këta kanë restriktuar kohën se sa për sa do të shërbehet alkoli, kohën kur do të mbyllen këto biznese, ata nuk e kanë mirëpritur këtë, le të themi, këtë ligj apo këtë rregull të ri, por ajo që bashkia shpreson është që këto biznese të zvendësohen dhe nga biznese të tjera, të cilat do të tregojnë një pasqyrë tjetër të Amsterdamit, do të pasqyrojnë më shumë edhe kulturën dhe historinë e Amsterdamit, jo vetëm nga aspekti pra e lirisë të përdorimit të kanabisit apo të pirjes së alkoolit e tjera, por do të tregojnë pra edhe një pjesë tjetër të qytetit. Bashkia kur ka marrë këtë vendim, kanë qenë shumica, kanë qenë pra pro marrjes së këtij vendimi dhe e ka menduar mirë impaktin që do të ketë dhe në biznese, por dhe tek njerëzit. Dhe përderisa njerëzit kanë shumë kohë që ankohen, pra kanë shumë vite që ankohen, ata kanë marrë për bazë ankesat e njerëzve.